Komisioni Federal Amerikan i Tregtisë njoftoi se po heton lidhur me praktikat e kontrollit të privatësisë nga ana e gigantit të medias sociale Facebook. Vendimi erdhi pas raportimeve se të dhënat personale të 10 miliona përdoruesve të Facebookut u kompromentuan nga kompania britanike e profilizimit të votuesve Cambridge Analytica. Njoftimi i agjencisë së konsumatorëve i uli çmimet e aksioneve të Facebook me 2% të tjera pas një rënje prej 14% javën e kaluar që e uli vlerën në treg të kompanisë me 90 miliard dollar. Agjencia Federale normalisht nuk i njofton hetimet e saj, por ajo e konfirmoi nisjen e hetimit pas disa raporteve në shtyp javën e shkuar. Praktikat e privatësisë në Facebook janë vënë në pikpyetje në të dy anët e Atlantikut pas zbulimeve se kompania Cambridge Analytica kishte marrë informacion të fshehtë rreth përdoruesve të Facebookut nga studiosi britanik Alexander Cogan, i cili ishte autorizuar nga giganti i medias sociale për të përmbledhur të dhënat si pjesë e një studimi akademik. Vet giganti i medias sociale tha të rënë mbrëmje se mbetet tet i vendosur për të mbrojtur informacionet e njerëzve dhe se do t'i përgjigjet pyetjeve të Komisionit Amerikan Federal të Tregtisë. Të dielën shefi i Facebook Mark Zuckerberg u kërkoi falje përdoruesve për shkeljen masive të besimit nga kompania e tij.